Vetëm në gjysmën e parë të muajit kush, përmes portit të Durrësit, u thuan mbi 120.000 pasagjerë në hyrje dhe dalje. Fluksi më i madh ka qenë në hyrje për shkak të kulmit të sezonit turistik. Të dhënat zyrtare të autoritetit portual tregojnë se përmes tragjedive të linjës Durrës-Bari-Ancona janë transportuar mbi 73.000 pasagjerë në hyrje dhe rreth 47.000 pasagjerë që u janë drejtuar brigjeve italiane. Krahas pasagjerëve, një rritje konsiderueshme është vërejtur edhe në numrin e automjeteve, trailerave dhe kamionëve. Kështu, po në dy javët e parë të muajit gusht janë përpunuar mbi 32.000 automjete dhe rreth 4.000 kamion dhe trailer. Fluksi në hyrje daljet e Shqipërisë nuk është regjistruar vetëm përmes rrugëve ujore, por edhe nga toka. Në pikat doganore që lidhin vendin tonë me Greqinë ka pasur fluks automjetesh. Në Kapshticë gjatë fundjavës kanë hyrë rreth 4500 persona dhe kanë dalë nga territori ynë mbi 7800 udhëtar. I njëjti ritëm lëvizjesh ka shqyruar edhe këtë fillim jave. Fluks të lartë automjetesh dhe udhëtarësh janë regjistruar dhe në doganën e Qafanës gjatë fundjavës. 6022 udhëtar kanë hyrë në Shqipëri dhe 5022 kanë lënë vendin tonë. Për të përballuar shtimin e lëvizjeve në pikat doganore të vendit tonë, po punohet me kapacitete të shtuara.